Καθένα. Μαμά, από φόλ, πρέπει να μα πείτε φόλ, με παξεχέστε, με δεδέμπρε, δεν θα πάμε καπούτε. Ότι είσαι μύρμα, σου δούμε μενιέρι. Καθένα. Këtë të mërkur në Panteon vjen aktoria e madhe skenës shqiptare Violeta Manushi. Skena ishte shtëpia e saj, ndërsa rolet, fëmijët. E identifikuar me emra personazhe si Teto Olga, Rita, Zonja Olimbi e plot të tjera, Violeta Manushi dinte si të rëmbente zemrat e shqiptarëve. Gjatë karrierës së saj realizoi 100 role në teatr dhe 16 role në kinematografi. Ish punonjësja e tipografisë vetëm 20 vjeçe, u regjistrua në shkollën e parë dramatike të hapur pranë teatrit të shtetit në vitin 1946, ku u shqua më njëherë për vërtetësi, spontanitet e natyrshmëri të rrallë, por edhe disiplinë e vullnet të hekur. Ma shtriga se ndo hiq para, të gjitha të kafe ma bënd të mirë. Për mes rëfimeve të Mihal Luarasit dhe Bujara Sirijut, jeta Violeta Manushit vjen me plot detaje, Këtë të mërkurë, në Panteon në orën 20,